Unë për të të drejtën në mromje dalë. Rrim pak ma gatë se qirë. Ka pos rast kemi nejtë te në mëgjes. Se pas ke xheloz? Po jo be, se s'ko çka me xhelozu, se unë mas pe marrë tjera së të shku. Nuk shkoj. Jetën jashtë. Jo, këtu në të. Po. Çka merresh? Unë jam ujë instalues. Ujë instalues. Instalues, po. Që sa vite më më pun? Që 35. Ko 6. Po. Ka punu edhe baba, tash edhe na punojmë. Vllaznia, po. A e ulen që të punë me bo? Po mërë që. A do kush ta ndreq ditën? Mu kush më ndreq ditën? Po ditën më ndreq mu qu herët me pi një kafe të mirë, me shku në punë, me kalu mirë me mishterin, që kjo më ndreq ditën. Përveç kësaj, nga persona që ta ndreqin ditën ty, njerëz, kush janë ata që ta ndreqin? Ah, persona, kush më ndreq ditën, bre, mas pari anëtarët e familjes, si qomi në sabah mu konë qetë, mos me pos fjallë, mos me pos po tjerë dhe që e më ndreq ditën me të familjes sefte. Tani me shoke e këto tjerë. Gruja ta ndreq ditën? Po, edhe gruja po, nuk është veç gruja, tani janë se kam edhe fëmijë, edhe fëmija po. Po veç gruan e ke, fëmija po martohen, pastaj ne prim po jesin. Tash gruan e ke, shoqe edhe gru. Ja, jo, nuk është ashtu, jo, nuk është ashtu. A di që është për mua, unë që kom marrë këtë punë. Kom një djalë në Gjermani, është i martun. Është i martun, po tash, unë se në dalloj as atë nusën, as djallin që e kom jashtë, as mesën, as kërkonit. Dhe me thonë, për mu janë kitë barabartë. Nëse shoqe është fat, është fati jem, po menimi jem është që qështu. Po veç pa fatin e jetës, s'mundesh kur gjë. Po ajo është normal, po edhe shoqja mu më ka fat jetës, unë ata. Po, dhe, po, kjo lejnë për të dytë. A e ki prish në herë ose ta ka prish atë? Po, këremi kom pak ma të ri. Edhe në fillim të martesës ka pos pak, mos marrëveshje të vogla, po ato kanë kalu, i kemi harru, mo që ti mi kujtove që tash. Ja i kot sa mos marrëveshje. Krejt po du me ditë pak. S'ka i di kot ashtu. Ai Po jo, unë jam kop, po të ka. Unë vonojsha pak, edhe i ri vonojsha, që isha pak vonë në shpe. Tani, baba më shelke derën, shuqja dalke qelke ose nona, tani, qashtu, pse ma qile, pse se qile, kanë erdhu dhe keme qile, tani, që tu jënë konë se kur gjotë, tjera problemi nuk kemi po. A ka do merë ta shil gruaja edhe gruaja derë më thoni. Ku e ka të tash këtë? Jo, ja, jo, kjo nuk ka ndodhur. S'ka kuptueshme grua. Urdhno? Kuptueshme. Po bes, po të kuptueshme, unë kam 30 34 vite martesa i. Nëse s'mi kom kuptueshëm, na si s'mi kom bashkë, ma merr mendja. Qysh jeni njoftu me to? Mirë. Qysh jeni njoftu, kush e ka njoftu? Ah, me to jemi njoftu, be, po. Jemi njoftu në qytet. Në qytet, që aty se unë e kam edhe shoqen e kam të Ferizojt, dhe qëtu në qytet jemi njoftu. Po vetë jeni njoftu. Po. Çka të pëlqej kur e po për të parë, çka po? Ka pos flokët e gota. Që atë edhe u kon kështu e dop në trup. Që më ka pëlqy. Po kjo për mua ka me po. Po. Po dhe vendosëm e tani kështu, u fejume, u martume. Djalë ke jashtë, apo sa djem i ke? Tre. Tre djem. Po. Një pas ke jashtë, a? Po, një djalë e kam jashtë. Sa ndihmon çaj. Po, më ndihmon. Po, më ndihmon. Jo, ku me ditë sa shumë, po se është frek. Është se 3 vite është në Gjermani, po, është me letra, është në punë. Do të thonë, po na ndihmon. Çdo muj atë bore? Po, Sa të qanë? Vallaj, herë 300, herë 400, qysh i ka rënë atë dhaj. Çdo muj prit. Po. Çfarë çfarë djali Allah. Po, Po çfarë po thot? Po thotë që djem të bojnë, jo kur martohen. Po. Jo, po edhe këta që që i kam këto dhe ata punojnë me mu bashkë atë në njëjtin profesion. Edhe këta bujnë, po edhe po besoj që fëmijën duhet mi sill për fillimit mirë, edhe tani duhet të shkon mirë, po besoj. Okej. Me fëmijët e mi nuk kam problem për vete. Po më ngojnë, e kanë pak atë frikën prej meje, më respektujnë si prind. Zon halo? Po jo, tash, Urdhra ashtu. po. Po jo, urdhra jo, po se është i madh, ky tash këto dyshe i kam, njëri ka 19 vjet, njëri ka 24. Po do të thonë tash po mendoj që janë të pjekt. Do thotë kështu të pyesin çka do të bëjnë. Po. Pyesin. Kur kanë me ble diçka, të që me thonë, unë paret i maj, kur të punojme, kur ta bujnë pagesën ata ku kryjnë punë, paret unë i maj, tani shka ka nevoja për gardarobë, për sene, tani normal që unë kujdes. Po ka i bosi paret që pirun, a? Ha? Paret ai bosi që irun. Po, po, i rënë paret, po. A je kështu kursimitar? A i run paret? Vallaj, jo. Unë, jo, qysh me thonë, në haje pak harxhoj pak ma shumë. Me hongër këto tjera sene tani po dhe është obligime tjerave, tani është uji, struja këto të përditshme të shtëpisë. Harxhoj ma shumë në haje. Unë po ta zbej drejt, unë në mbrëmje dal. Po? Dal e kam, me kam një rreth një shoqëri, dalmi pak, dalmi me një kafiteri, rrim pak, ma gatë se qirë që rrim. Që sa rrin për shembull kafiterit, mbrëmje ma gatë. Ha? Që sa rrin për shembull natë. Që na ka pos rast kemi nejtë të në mëgjes. Në mëngjes. Po. Kur i martum. Po. Ama ka pos rast kemi nejtë të në mëgjes. Po, po, dhe po e kemi pos, ka pos naj festa, naj kemi pos naj dorë, më naj sen. Naj muzika. Naj muzikë, naj sen edhe. A janë pare muzika. Jo shumë. Po, a? Jo, po normal ka pak, duhet me qitë pora, vede se. Ne kemi pas ma të madhe. Të në 200 euro. 200 euro kam dorë. Po. I kum lonë në dorsën të familjarëve, po. Në dorsën të familjarëve. E që to mbrëmje që shkon, a shkon muzika në kafe apo? Ja, jo, në muzika, jo, në muzika nuk shkoj, po shkoj si ka në kafiteri, jemi një gjashtë shok, si zakonisht, çdo mbrëmje mbledhemi aty, bisedojmë të pak hajgare, si se ne, kalojmë rrim të 11, 12, edhe, A do me thonë gruaja ku kje çka vonohe kështu? Jo, janë, A ti llogari me dhënë. Jo, bre, jo, Allah se pas ke xhelozi gru. Ha? Se pas ke xhelozi po më duhet. Po jo, be, se s'ko çka me xhelozu, se unë mas pe marrë tjera së të shku, nuk shkoj. Dhe, kështu e bësh dale, kam një shoqni të mirë, një rrath shumë të mirë e kam, që dalum, do lujnë letra, do pi naj birë, naj thostëk, naj, që si, Ti ke me shiu jetën ti. Ha? Po ti ke me shiu Po, te dikon, po, te dikon, po. Po naj marak një jetë që të ka jetë. Marak, valla jo se, po se e kem kalu kejt. Kom pas me kerre të mira, me gardarob të mire, me pushime, me këtë senet, nuk, s'm jet marak kur gjo. Tash marak po mjet veç që të trit me mujt, mos me dal prej Kosovës, unë jam kanë në Gjermani, kam pas biletën kthyese për 2 javë, veç 3 ditë kam nejt. Të djali, a? Po të djali edhe, S'kajte? S'po më shmina, nuk po më shmina me jetu atje. Unë për veti, unë jo, po mendoj që 90% nuk mujnë me jetu atje. Unë si mësafer jam konë edhe para 2 muaj, jam konë një 9 ditë, kum punu atje, me punu po shkoj ke dy qysh, a unë me shku veç mësafer kështu nuk, unë s'm po nejsha bre. Që ti djali, a çoj na për vende. Po vallaj, jo se ke, na kem safety, tani ke edhe Bajramin e hangrum aty, tani do shuk, do meq aty në Bajram, tani edhe mu më mu kthy si shpejt edhe, jo, nuk kemi dojnë. Është ajo tjetër. Po, tjetër. E dërëm. Të uroj më të mira të jetë. Kalos sa më bukur. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe juve. Kalosh mirë. Kaloshi mirë edhe ju, a? Shumë faleminderit.